Përshëndetje, unë quhem Syrshe, jam nxënës së klasës së 4 në shkollën me Arif në Tetov. Unë nis sfidën edhe unë di të gatuaj. Unë nominoj shoqen time Edën që të pranoj sfidën. Suflet janë gati, në bëfë të mire. Në bëfë shumë mire. Përshëndetje, unë jam Edën Limani. Unë pranoj sfidën e Syrshehut dhe nominoj shokun tim Harunin. Topëzat me kokos janë gati për të ngrënë. Ditën e mirë! Përshëndetje, jam Harun Betullaj dhe jam zënës nga shkolla Marif. Faleminderit Eda për nominimin, e pranoj sfidën dhe nominoj Melisa me vllain e saj. Betullat janë gati, ju boftin mirë! Përshëndetje, unë jam Melisa Dërvishi dhe unë jam Leon Dërvishi. Ne jemi nxënës në shkollën Marif në Tetov. Unë jam nxënës e klasës së 4 dhe unë jam nxënës në klasën e 10. Falenderojmë shokun ton Harunin për nominimin. Ne pranojmë sfidën dhe nominojmë shokun ton Arin. Cupcake-sat e mia me unicorn janë gati. Dhe ka këpsa dëmi janë gati. Ka këpsa janë gati për të ngrën. Miru papshim. Përshim dhe tje, unë Mari Breni. Këpallim njerit me Lisa për në nëmenimi. Unë e pranë e sfidën dhe nëmenoj që që tjive rajane. Përshim unë jam Rajana Ziberi, nxënës e klasës 4 në shkollën Marif. Unë e pranoj sfidën nga shoku im Ari dhe e nominoj shokun tim Amër. Tash cheesecake-i është gati për të ngrënë. Edhe unë që jam Amër Ibrahim, jam në klasën 4 dhe mësoj në shkollën Marif. E pranoj sfidën Rajana dhe nominoj shokun tim Skënder. Në bëftë të mirë. Përshëndetje, quhem Skënder Keçaj, jam në klasën të 4, pranë shkollës Marif. Unë e pranoj nominimin nga shoku im Amri dhe e pranoj sfiden. Unë nominoj shoqin tim Arbën. Pinat janë gati dhe duken kështu. Përshëndetje, unë që e Marba Isejni. Faleminderit Skënder për nominimin. Unë e pranoj sfidën dhe nominoj shokun tim Aliun. Dhe mbështet rajon është gati. Tani mund ta shijojmë. Përshëndetje, unë jam Ali Bajrami. Faleminderit Arba për nominimin. Unë e pranoj sfidën e nominoj shokun tim Adi. Rita, unë jam Adi Ismaili, jam në klasën e 4, mësoj në shkollën Mari. Më faleminderit Ali për nominimin. Unë e pranoj sfidën. Unë e nominoj shoqen time Nuri. Ëmbëlsira është gati. Na poftë mirë. Përshëndetje, unë jam Nur Hodaj.
Nxënësja e klasës së katërt në shkollën Marif në Tetov. Faleminderit Adi për nominimin. Unë pranoj sfidën dhe nominoj shokun tim Selin. Gati, na bëftë mirë. Përshëndetje, unë jam Selim Sabani. Faleminderit Nuri për nominimin. Unë pranoj sfidën dhe nominoj shokun tim Arianin. Ëmbëlsirën e kemi gati. Ëmbëlsirën do ta servojmë me fruta dhe pluhur sheqer. Na bëftë mirë.